drejtuesi i prokurorisë së Vlorës Aurel Zarka, u konfirmua në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Zarka pati një seancë të shkurtër dëgjimore ditën e njëjtë, gjatë së cilës dha shpjegime të përmbledhura për dy gjetjet në kriterin e pasurisë. Për pastërtinë e figurës dhe profesionalizmin, Zarka u vlerësua pozitivisht. Pashtu, nuk u evidentuan probleme edhe për 4 denoncime të dorëzuara në KPK nga publiku. Procesi i vettingut për prokurorin Zarka u krye nga trupa e përbër nga Suela Zhegu, me relator Roland Ilian dhe antare Genta Tafa Bungo. Në cilësinë e vëzhgueses ndërkombëtare e pranishme ishte Maria Tuma. Aurel Zarka e ka filluar karrierën e tij në sistemin e drejtësisë si oficeri policisë gjyqësore në vitin 2004 pranish prokurorisë së krimeve të rënda. Ai u emërua prokuror në vitin 2012 dhe prej asaj kohe e ushtron funksion në prokurorinë e rrethit të Vlorës, ku së fundmi mban funksionin e drejtuesit të saj. Analiza e pasurisë është një ndër tre shtyllat e rivlerësimit për prokurorët, së bashku me kontrollin e figurës dhe vlerësimin e aftësive profesionale.